Po rri këtu të më shohë publiku pranë teje në një bisedë burrërore, duke të kërkuar ty të flasësh për atë që ti s'e pranon dot. Ky burri këtu tha ti nuk merresh me të fortë si Miri, tha. Po, nuk merresh. Po merresh me të dobët si puna ime. Jo, jo, s'thash ashtu fare unë. Nuk thash ashtu, fare. Nuk thash ashtu. Mendimi i tij. Ti me mua nuk je marrë kurrëherë në atë lloj forme që mendon ti. Nuk ke bërë ndonjëherë ti me mua pakte, diskutime e kompromise. Ato i bën me të tjerë ti. I bën me të tjerë. I bën me të tjerë. Tani, incestin e Mirit, meqë e ke konsideruar, pse nuk e thua? Po bën gabim që po e përmend ja 10 herë. Pse nuk e flet ashtu siç është? Po ai aty gjujt ty më mirë. Pse nuk e Jo, më jo, s'kam punë me Mirin fare unë. Unë mendoj që Miri s'e ka thënë kurrë atë. E jap unë përgjigjen. Po, unë mendoj po që Miri, unë mendoj që Miri nuk e ka thënë atë. Vazhdon, po vazhdo, vazhdo. Ti që e ka akuzuar pse s'e jep përgjigje? S'e kam problem fare unë atë pjesë që ai e përmend. Por e s'ke çfarë problemi të kesh. Miri. Më ka thënë pedofil Miri, jo më jo. Unë jam bërë pedofil. Ti nuk ke çfarë problemi të kesh po, sepse unë nuk besoj që ti e ke thënë. Pa lëre po pastaj. Po ky që të ka akuzuar. Po po e përmend më shpesh. Jo, jo. Ky të ka akuzuar. Shiko, kur e përmend shpesh, edhe na bezdis një çik si fjalë, e kupton? Po ti, jo, jo, ti bezdisu sa dush më. Ky të ka akuzu, të ka thënë ti ke thënë i ke dhënë prova për incest, që është super e rëndë, është gjigande e rëndë. Gjigande e rëndë është. Po mirë, s'ka gjë çfarë të bëj. Ta hedh në gjyq. Gjigande e rëndë. Do ta hedh në gjyq. Pse nuk justifikohet? Pse nuk justifikohet? Miri me shumë Mirin, se ato kontrollu Mirin. Pa zoti, s'ke kurajo, s'ke kurajo të thush vërtet. Më fal, e? S'ke kurajo të thush vërtet. Lutem mos na përndjek sepse do ankohemi te vllai i madh. Të vërtetën e incestit s'ke kurajo ta thuash. Mos na përndjek se na do. Trego kush është klipi që mungon. Tregoje, hipokrit. Tregoje, kush është klipi që mungon? Tregoje, hipokrit! Kam mësuar Rogerti mirë. Tregoje, hipokrit, kush është klipi që mungon? Njeri pa kurajo frikacak! Tregoje! Oho! Aaaa, hajde Xhaxhi Gerti, hajde. Hajde Xhaxhi Gerti. Do e me ikma. Xhaxhi Gerti, hajde, hajde. Hajde Xhaxhi Gerti, hajde o burrë, hajde. Hajde Xhaxhi Gerti. Ua, pasi... Xhaxhi Gerti im koklesh, hajde. Pasi pruni forca në të prapë me këtu mre. Hajde Xhaxhi Gerti. Hajde Xhaxhi Gerti. Po të pruri, e di pse të pruri. Të ka pru kur i thon Zoti se ti s'ke kurajë me dhon një përgjigje. S'ke kurajë me dhon një përgjigje. Pse s'e jep përgjigjen? Pse nuk e jep përgjigjen? Se ke frikë. Frikacak, pse s'e jep përgjigjen? Pse nuk e jep përgjigjen për një fjalë aq të rëndë? Pse je afër atij personi që e ke akuzuar? Pse je, pse je, pse je afër një personi që e ke akuzuar për një gjest kaq të rëndë? Merru me Mirin, jo me mu. Pse? Jo, jo, ti e ke akuzuar, jo Miri ty. Or vlla, unë nuk i rri njerëzve falso. E ke akuzuar ti. Nuk ka ndodhur. Gënjen. Gënjen. Gënjen kur thua ka ndodhur. Po mirë, pyete mirë. Gënjen. Pse nuk e thu të vërtetën siç është? Ë? Pse s'e thu të vërtetën siç është? Pyete Mirin, jo mu. Ta akuzosh dikë për incest dhe pastaj të rrish ngjitur. Ja, incest prapë e përdor. E ke thënë ti, more, ti është fjala jote. Je tu ofendu Mirin, E ke thënë ti, është fjala jote. Je tu ofendu Mirin. Nëse ti mendon që e ka bërë siç ma the mua tani këtu, pse i rri afër atij? Se s'kan fytyrë o njeri. Pse i rri afër? A mendon që e ka bërë? Unë vlla, është e rëndë për ty të ngelesh pa fjalë. Nëse Miri vjen te unë, unë e respektoj. Është e rëndë për ty të ngelesh pa fjalë. A paska ardhë Miri ke ty? Paska ardhë Miri te ty? Po normal. Ka ardhë Miri te ty, po pyete. Pse? Pse mendon ti që ka ardhë Miri te ty?